Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira, rahmeti dhe begatita Allahut qofshin mbi ju. Të nderuar teleshikues të TV Ikres, mirë se takohemi përsëri në emisionet tona me tematik fetare. Sot, misafir, kemi hoxhën e nderuar Nehat Efendi Aliji, imam në xhamin e re në fshatin Slatin të Tetovës. I nderuar hoxh, mirë se erdhët, është kënaqësi t'ju kemi në emisionet tona. Mirë se u gjeta, është kënaqësi edhe për mua që t'jem prezent në këtë emision. Ju falënderit. Me hoxhën e nderuar do të diskutojmë mbi një temë e cila është shumë e rëndësishme dhe aktuale në ditët e sotme. Atëherë, pa humbur kohë, i nderuar hoxh, ka mundësi të na flisni pak se me qenë se temën e kemi roli dhe rëndësia e medhebeve në fenë islame. Atëherë, çka do me thënë fjala medheb dhe a ka qenë do mos dëshmëri i formimi i medhebeve? Audhu billahi minë shaitan rajim, bismillah rahman rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Së pare falëndrojmë Allahum Zaleshanuhu, salatet dhe salamet qofshin mbi pejgamberin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin dhe do ta ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Sa i përket pyetjes, fjala medheb do thotë rrugë, metodë ose mënyrë. Ndërsa sipas gjuhës arabe, ndërsa në terminologjinë islame të fikut fjala medheb do thotë metoda të cilën e ka përdorur mujtehidi ose juristi për të arritur, për të ardhur deri tek njohja e ndonjë dispozite të caktuar. Edhe a ka qenë domosdoshmëri krijimi ose formimi i medhebeve, i shkollave juridike, është mirë të ceket se pas vdekjes pejgamberit alayhi salatu wassalam, tre gjëra kanë ndodhur të cilat kanë qenë shumë me rëndësi për muslimanët dhe kanë qenë në dobinë e muslimanëve. Gjëja e parë e cila ka ndodhur pas vdekjes pejgamberit alayhi salatu wassalam, është tubimi i Kuranit në një libër të vetëm në mushaf. Edhe pse Allahu Xhaleshanuhu e garantoi fjalën e tij në ajetet kuranore, por muslimanët e asaj kohe e panë të arsyeshme që ta marrin një iniciativë të tillë, për arsye se në luftën e Yemamës vdiqen mbi 60 hafuz. Ky ishte iniciativa e parë e një pune shumë të madhe e cila ishte në dobinë e muslimanëve. Puna e ditë të cilën e bën pas vdekjes pejgamberit alayhis salatu wassalam ka qenë shkrimi i haditheve, i fjalëve të pejgamberit alayhis salam. Për arsye se në atë kohë filloi që të rrezikohet edhe hadithi edhe fjala e pejgamberit alayhis salam. Në atë kohë dietarët ose njerëzit kishin mos marrveshje në kategoritë e haditheve. Në atë kohë njerëzit filluan që të flasin edhe fjalët e tyre dhe t'i konsiderojnë si hadith. Dhe për të mos u rrezikuar fjala e pejgamberit alayhis salatu wassalam, muslimanët e asaj kohë e panë të arsyeshme që të fillojnë edhe me shkrimin e haditheve. Kjo është gjëja e ditë e cila ka ndodhur dhe është në dobi të muslimanëve. Dhe gjëja e tretë është formimi i medhebeve. Pastaj fillon mos marrveshjet mes muslimanëve, fillon që të lindin pjekje të reja në tek muslimanët dhe ishte e domosdoshme formimi i medhebeve. Pra nuk erdhi rastësisht formimi i medhebeve, ose nuk donte ndonjë mujtehid ose ndonjë jurist që ta formojë medhebin e vet, por ishte e arsyeshme dhe ishte e domosdoshme formimi i medhebeve që të ruhet uniteti bashkimi i muslimanëve. Kjo ishte domosdoshmëria e formimit të medhebeve. E qartë, i nderuar, atëherë çka mund të themi në atë se cilat ishin shkaqet e formimit, me qenë se qenka e domosdoshme formimi me dhebeve nga se ja u imponoi koha në atë kohë, atër arsyet apo shkaqet e formimit me dhebeve, cilat do t'i nëmronim? Kemi shumë shkaqe, ka shumë shkaqe për formimin e me dhebeve. Njëri prej shkaqeve, prej arsyeve kryesor është se të gjithë e dim se në kohën e pejgamberit alayhis salatu wassalam nuk kishte me dhebe dhe problemet nuk kishte problemet mëdha në kohën e pejgamberit alayhis salam me sahabëve, po edhe nëse kishte ndonjë problem, ata shkonin dhe e zgjidhnin problemin tek pejgamberi alayhis salam. Shkonin dhe e pyetnin pejgamberin alayhis salatu wassalam për ndonjë problem me të cilin ballafaqoheshin muslimanët. Kemi një shembull ku pejgamberi alayhis salam i urdhron muslimanët që ta falin namazin e ikindis kur të arrinin tek fisi Beni Kurejdha.
Dhe një grup prej muslimanëve namazin e kindi se falin gjatë rrugës, ndërsa grupi tjetër e falin kur arrin tek fisi Beni Kurejda. Dhe këtu lind një mos marveshje mes muslimanëve. Grupi i cili e fali namazin e kindi tek fisi Beni Kurejda u tha këtire tjerëve se pejgamberi alayhiselam na ka urdhëruar që dhe pastaj shkon dhe u konsulton me pejgamberin alayhiselatu vesselam për këtë mos marveshje. Dhe pejgamberi alayhiselam më njëherë u zgjidhi problemin dhe u tha, edhe ju të cilët e keni fal në rrugë gjatë rrugës namazin e ikindis, po edhe ju të cilët e keni fal namazin e ikindis tek fisi Beni Kurejda, e keni në rregull namazin. Andaj mund të themi se çdo problem me të cilin janë përballuar muslimanët, sahabët në kohën e pejgamberit alayhiselam, kanë shkuar dhe e kanë zgjidhur nëpërmjet pejgamberit alayhiselam, u ka dhënë zgjidhje pejgamberi alayhiselatu vesselam. Por pas vdekjes pejgamberit alayhiselam, Islami filloi që të zgjeroj kufit e saj. Islami filluan që ta pranojnë edhe popujt dhe fiset të ndryshme. Dhe filluan që të lindin pyetjet dhe problemet të ndryshme. Dhe më nuk ishte gjallë pejgamberi alayhiselam që të shkonin dhe t'u zgjidhte problemet dhe t'u jepte përgjigje pyetjeve me të cilët po ballafaqoheshin muslimanët. Andaj njëri prej shkaqeve kryesore që ishte përformimin e mëdhëbeve është edhe pas vdekjes pejgamberit alayhiselam, Islami filloi që të përhapet, fiset e reja fillon që ta pranojnë Islamin dhe fillon që të lindin edhe pjekje edhe mos marveshje të reja. Shkaku tjetër për formimin e medhebeve është se të gjithë e dim se gjuha arabe është një gjuhë tepër e pasur. Dhe në Kur'anin famëlart ka fjalë të cilët kanë më tepër se një kuptim. Ka fjalë të cilët në vetë ngarthejnë më tepër se një kuptim. Dhe njëra prej arsyeve është se mujtehidët e asaj kohe, muslimanët e saj kohë, një fjalë e kuptonin ndryshe nga personi tjetër. Dhe njëri prej shkaqeve për formimin e medhebeve është edhe kjo të cilën e cekëm tash. Shkaku tjetër është se në atë kohë dikujt i arrinte ndonjë hadithi pejgamberit alayhiselam për ndonjë çështje, ndërsa dikujt tjetër nuk i arrinte. Dhe këtu lindshin mendime të ndryshme, ti themi jo mos pajtimi, po mendime të ndryshme rreth një çështje fetare. Dhe njëra prej arsyeve tjera është se thamë edhe më herët, Islami filloi që të zgjeroj kufit e saj. Filluan që Islami ta pranojnë popujt dhe fise të ndryshme, të cilët nuk ishin arab. Dhe çdo popull dhe çdo fis i cili e pranonte Islamin i kishte traditat e ndryshme nga njëri tjetri. Edhe kjo ishte njëra prej arsyeve sepse filluan që të krijohen medhebet, shkollat juridike. Ju falënderit, i nderuar. Atëherë, dikush me plot drejt mund pyes, me qenë se e vërteta është një, apo feja është një, pse duhet të ketë shumë mendime në lidhje me një çështje? Është një pyetje e cila tepër po bëhet në ditët e sotit. Allahu xhaleshanuhu thot Kur'ani famëlart, "Audhu billahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Ya ayyuhan-nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu." Sadaqallahu al-azim. Që do të thot, o ju njerës, në me të vërtet ju kryun prej një mashkulli dhe një femre, ju bon popuj e fise që të njiheni ndërmjet veti. Nëse e analizojmë këtë ajet kuranor, Allahu Gjeleshanuhu ka pas mundësi që njerëzimin të kryoj në një popull të vetëm. Allahu Gjeleshanuhu ka pas mundësi që ta bëj një gjithë të ti, por Allahu Gjeleshanuhu ka dashtë që njerëzit jenë të ndryshëm. Nga kjo, ne nënkuptojmë se njerëz në mendimet ndryshme është diçka prej natyrshmërisë së njeriu. Sikur njeriu nuk do të kishte mendim ndryshe nga tjetri, a do të mund të përparonim ne sot? Sikur të gjithë njerëzit do ta kenin vetëm një mendim, a do të mund të përparonim ne sot? Andaj Allahu xhaleshanu e ka parë të arsyeshme dhe është në natyrshmërinë e njeriu që të mendojë ndryshe nga tjetri. Nëse e marrim një shembull, nëse un filloj që ta ndërtoj një shtëpi, spari do të thiri inxinjerin për të më bërë planin e shtëpis. Pastaj do të thiri mjeshtrin, i cili do të më ndërtoj shtëpin. Pastaj do të thiri mjeshtrin tjetër, i cili do të më vendos rrimën elektrike. Pastaj do të thiri mjeshtrin tjetër, i cili do të më vendos ujin. Do me thonë, unë e thiri disa njerës me mendime të ndryshme, me pun të ndryshme. Por kur këta njerës bashkohen dhe i qesin në pa mendimet e tire, atëherë del diçka e bukur në shesh. Andaj mendimi ndryshëm nga tjetri është diçka e natyrshme dhe është diçka e mirë nëse dëshiron që njeriu të përparoj, nuk është diçka e padobishme. Po ashtu, në Kur'anin famëlart ka edhe një shembull
për t'i dhënë më mirë një përgjigje më të pastër kësaj pyetje të cilën e parashtrove, Allahu xhaleshanuhu në Kur'anin familjar thot: "Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru." Janë të obliguar ata gratë të cilët janë të shkurërzuara që të presin 3 menstruacione. Këtu fjala kuru, kuptimi i parë i kësaj fjale është menstruacion, periudha e menstruacioneve. Ndërsa kuptimi ditë, kjo fjalë ka edhe një kuptim tjetër, të gjithë thot periudha e pastrimit. Zejt bin Thabit thot për këtë fjalë, për fjalën kuru thot, ki ajet, kjo fjalë e ka kuptimin për periudhën e pastrimit. Ndërsa Abdullah ibn Mesudi thot, kjo fjalë, fjala kuru e ka për qëllim 3 periudha menstruacione. Me thëmë pa pastërti. Pa pastërti. Atëherë, a nuk ishte mundësi, a mund të parashtrojë njeriu një pyetje të tillë? A nuk kishte mundësi? Njëjta fjalë aludon dy aludon kuptime, ndryshme. A nuk do të kishte mundësi Allahu xhaleshanuhu që ta sekte për shembull në vend fjalës kuru, thoshte thalatha hiyadin ose thalathata atharin, 3 periudha të menstruacioneve ose 3 periudha të pastërtisë? Po Allahu xhaleshanuhu ka dashur që në këtë formë të jetë kjo ajet kuranor. Po ashtu e kemi edhe rastin e pejgamberit alayhis salam. Një ditë derisa pejgamberi alayhis salatu wassalam ishte duke fal namaz, kur ra në sejdë, kur u çu prej sejdës, ishte ngjitur një gur në ballin e pejgamberit alayhis salam. Dhe Aisha radhiyallahu anha u afrodhi ja hoqi gurin nga balli pejgamberit alayhis salam. Pasi që ja hoqi gurin nga balli pejgamberit alayhis salam, filloi që të rrjedh gjatë nga balli pejgamberit alayhis salam. Dhe pejgamberi alayhis salam pas kësaj u ngri dhe shkoi që të merr abdes. Tani ne përballemi me dy gjëra. Gjëja e parë është ose është prishur abdesi pse ka prekur dora e gruas, ose është prishur abdesi pse ka rrjedhur gjakë. A nuk e dinte pejgamberi alayhis salam se në të ardhmen do të ketë mosmarrveshje në lidhje, do të ketë mendime të ndryshme në lidhje me këtë çështje, por kjo ka mbetur në lirinë e njerëzve. Domethënë nuk e sqaroi. Dhe Imam Shafiu çka thot? Imam Shafiu thot është prishur abdesi pse ka prekur dora e gruas. Ndërsa Ebu Hanife çka thot? Është prishur abdesi jo pse ka prekur, për shkak se rrjedhe së gjakut. Andaj mirësia e këtyre se pse nuk janë sqaruar në detaje këto gjëra, dhe është në 3 pika. Pika e parë është se Allahu xhaleshanuhu ka dashur që njeriu ta lodh mendjen e tij, ta përdor mendjen e tij. Allahu xhaleshanuhu do të kishte mundësi që t'ia tregonte fe njeriu edhe në imci, por në këtë mani njeriu do të bënte neglizhent. Mirësia tjetër është se Allahu xhaleshanuhu ka qenë caktimi Allahu xhaleshanuhu që të formohen këto mëdhebe. Dhe Allahu xhaleshanuhu u ka dhënë bereqet. Allahu xhaleshanu u ka dhënë bereqet të madh dhe ekziston dhe vazhdon ekzistenca e tyre deri në ditët e sotit, po inshallah do të vazhdojë deri në kiamet. Mirësia tjetër e këtyre, sepse një është e vërtet, nëse një është e vërtet, atëherë kemi mendime të ndryshme, është që t'i lehtësohet feja popullatës, t'i lehtësohet feja popullit. Nëse e marrim shembull një gotë ujë, dhe nëse dy persona shkojnë tek mjeku, ujë në esencën e tij është halal, i lejuar. Po nëse dy persona shkojnë tek mjeku dhe personi i parë është i sëmur me veshkët, ka gurës në veshk, çka i thot mjeku këtij personit? Thot, është mirë që të konsumosh sa më tepër ujë, se është në dobinë tënde. Po nëse personi i ditë ka një smundje e cila nuk mund ta përballoj ujin tepër, çka do t'i thot mjeku këtij njeriu? Nuk është mirë që të konsumosh tepër ujë dhe lëndje të tjera. Thamë se në esencë uji ishte halal, por për njërin person ishte më i dobishëm, për tjetrin person ishte pak më i dobishëm. Andaj edhe rregullat fetare, ka rregulla të cilët për ndonjë popull janë shumë më të lehta për të praktikuar, por ka disa rregulla të cilët për popullin tjetër janë tepër të rënda. Andaj mëdhëbet janë lehtësim për popullin, që t'ia lehtësojnë fen njeriu. Shumë vërtet. Përderisa ishin duke përmendur fjalën e mendimit të ndryshëm, meqense Allahu xhaleshanu ka dashur që në mesin e besimtarve të ketë divergjenca, mendime të ndryshme. Mu kujtohet edhe fjala e Xhelaluddin Rumit me Vlanas, i cili thot se në qoftë se të gjithë do të mendonim njësoj, atëherë nuk mund të përparonim asnjëherë. Shumë saktë. Mirpo divergjenca, mendimi ndryshe e bën që njeriu të hulumtoj, të nxit që të zbuloj diçka të re, të zbuloj diçka më të mirë, më të dobishme për shoqërinë. Atëherë, i nderuar, a jemi të obliguar të pasojmë një prej 4 medhebeve? Po ashtu edhe kjo është një pyetje e cila bëhet tepër
në popullin tonë. Aje është i obliguar muslimani që ta pasoj njërin prej 4 mëdhebeve. Po mirë, nëse e parashtrëm një pjetje, a jem unë i obliguar që nëse më prishet vetura të dërgoj të mekaniku, apo di të reguloj unë veturën ti me vetë. Ka punë të cilët mund të i bëj, mund të reguloj, po ka edhe punë të cilët nuk mund të i bëj, nuk mund të reguloj. Po shkojmë edhe më thellë, edhe më tej. Nëse unë së murëm, a jam i obliguar unë shkoj të mjeku, apo jam obliguar që të sharoj vetë vetën time. A jam i obliguar unë që shkoj të mjeku dhe mjeku mu të mashenoj recetën, se çfarë ilaç është duhet përdor, apo unë kam një hori shumë të madhe dhe nuk jam i obliguar të shkoj të mjeku, por do të sharoj vetë vetën time. Andaj, çdo musliman e ka, është i obliguar që të pasoj një medheb për të mirën e ti, sepse është te për rëndë që muslimani ti di të gjithë sferën të në islame. Andaj, nëse një njeri dëshiron që të studioj me kësin, ai, nëse nuk dëshiron që të pasoj një medheb, ai, përvesh mjekësis, ai duhet që të studioj edhe fenë islame, për çka? Për të arritur në përfundim se si ta falë namazin, si ta agjëroj Ramazanin, por, ne këto gjëra në përmet medhebet neve në kanë ofru të gatshme. E vëllë, përshka se njeri ju nuk ka apsirë dhe nuk ka mundësi që të ulumtoj dhe studioj edhe atje dhe atje, kështu që medhebet janë lehtësim për avamin apo për masën e gjerë, vetëm që t'ju alehtësoj t'i kenë të paktën të gatshme disa prej metodave se si duhet praktikuar feja islam. Shkjo është. Këtë deshe të thoni. Po. Atëherë, me qenë se jemi edhe në fund të programit inderuar, cili do të ishte mesazhi juaj për teleshikuesit tanë? Me qenë se mesazhi im për teleshikuesit tonë, për popullin tonë, me qenë se tradicionalisht në trojet tona është praktiku njëri prej 4 medhebeve, pra medhebi Hanefi, është mirë që ne t'i mbahemi këti litari, kësaj rrugë. Jo pse medhebe tjera nuk janë në të drejtë, të gjithë medhebe janë në të drejtë. E vërtet. Por është mirë nëse dëshirojmë që të mos bëjmë parçarjen popullin tonë, nëse dëshirojmë që të mos bëjmë trazirën popullin tonë, është mirë që ne t'i mbahemi kësaj traditje të cilin e kemi pasur. Kjo do të ishte mesazhi im për popullatën tonë. Për shkak se çdo risi, domethënë, apo mendimi ndryshe, nga se jemi duke folur për medhebin Hanefi dhe ne tradicionalisht e kemi zbatuar dhe kemi praktikuar këtë medheb. E nëse dikush mundohet diçka tjetër, atëherë do të lindin edhe probleme, do të lindin edhe nxitje, fesat e kështu me radhë. Në këtë rast ne kemi shumë lehtë për shkak se njëkohësisht edhe për të praktikuar një medheb duhet ta njohësh mirë dhe ne tradicionalisht edhe literaturën të cilën e kemi më të bujshme e kemi mbi medhebin Hanefi. Normalisht. E tash për të praktikuar një medheb tjetër do duhej shumë përsëri ta njohim ose të kemi literaturë të mjaftueshme. Kjo ishte ajo për cilën kishi për qëllim. Atëherë i nderuar, unë ju falenderoj që ishit pjesë e këtij emisioni. Lus Allahu xhaleshanu t'ju jep shëndet dhe jetë të gjatë dhe shpresoj të takohemi në emisionet tjera. Ju falenderoj edhe unë, ishte nder që t'jem pjesë e këtij emisioni. Allahu xhaleshanu u shpërbleft për mundin të cilin po jepni. Amin, amin, ju falenderoj. Atëherë të nderuar teleshikues, jemi në fund të këtij emisioni. Unë ju falenderoj që kishit durim të jeni bashkë me ne deri në fund të emisionit, duke lutur Allahun fuqiplot që t'ju jep jetë, shëndet, mirësi në familjet e juaja. Dhe miru takofshim në emisione tjera. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.